të mira. Urime, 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 me fat. Urime, krejte, të na shnete, të na të mirate. Beja kule, e holle, e gjate, e kuqe, Sa një gugë, si molle, he. E gotë sa një gugë. Si mi rrit ma shumë, qa me bo? Qa me bo? A, lira është e vacërë, që keqë të e mojnë? Që të e gjojmë na? Po, po. O, të nej që aty mura thira hyrën, thash dalim për Bajram të pim kaj kafe. Ha. Tu nejt, ullëm që aty me pi kafe kur janë së mund tu. Po. E morëm e porositëm, na pruni bukën, mora unë ja nisa me hangër kur kja. Po s'po ta qore, tash kamarier, a bon mi thonë kuzhinierit me ma pjek pak ma shumë që të pulë, tha pse, tash po ma hanë sallatën në përpjot. O, no, ma vativa kjo. E të hongër, e të keshe, veç kur ja nisën më ullë aty gjinja, shësnije, kojshije, plëte. Tha po vina, tha mua ullë që të tha me juve mu knaq, tha se jeni frajerica. Edhe nuk falni keq për neve. Hajde bujrum. Po pra, hajde. E ti shti me kesh me ne. Tash burri jam po më thot me një saba. Oj zemër, kur po e ruhna, në saba po më duket vetja 20 vjet ma i ri. Ha. U, thash zemra jam e po këqyru ju kaj herë dhe natën. E, po. A e Liza, ka gojën. He. Po e thot, tha, i hyrë dha kohëve të fundit po më ndodhin do sene të çuditshme. Pse? Çfarë bre çka ashtu? Tha, une po flej, tha veç kur pi thot dollapi pe vet grun teme. A flejti, tha ky i juti. Ajo pi ja bon, po get që po. Ani pro shkova une. O, thash kërku s'po shkon ti, se halo kiste të pagu për ty jam. Ke, o, thash ti dollapi. A din ata dy veta që aty? Po. Tu fol, pi thot njoni tjetrit. Ha verbe, nuk o mirë që je tu flejt me grun teme? Ha. Ky pi ja kthen përgjigjen. Vallahin s'po muj mi oran fije. Gruja po thot mirë, ti po thu sa mirë. Ajo pela, ti ke qëtu nga të meu. Po. Me shumë krenaria, din u fryke, tha, pja bëj dashnorit zemër, a ki ndreq në një herë frigorifer? A ja ka bo jo kur? Nis ja pra se buri vetë se e parkoj kerrin. Ajo budallica që po të bla bla bla. Po. Vish kur ja nisi diçka. Bla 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 bla. Çka po thu? Bla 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 bla. Ka dal tash. Ka dal, merre vetën me të mirë, fol ka dale, me të kuptu qa je tu fol. Po. Tha po vjen burri një ditë pej pune, tha e po më gjon, tha për skreveti lidh, tha qështu gujën me lepak. Tha veç kur ka ngaj, vë, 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 mi ka hek krejta, a hojnë ata? Tha i thash, jo. E kush pra? Tha më lerat. Tha se i këshillojsha qysh me punu ma mirë. Po ne kanë shku nerve e kanë lidhë grun. A ky budalla që tu? Tha hyrë, tha që 4 muj, tha jom do pej femnës. Tha gruja po menon që mu ka rritë rrëgë. Budalla. A gruja e mirë është sikur parkingi i mirë në qytet. Pa. Po e lyp derisa të gjojsh diçka ma mirë. Kur s'ka, kthehesh, po e sheh që edhe këto, edhe kjo është i nxonën. A po din ai çifti që kanë që aty ata burrë e gru? Po. Pi thot ai burri asaj grus tha zemër, gruja e huj tha gjithmonë tha ma e mirë se e jotja. Kur t'ja kanë tërt ajo. Zemër, veç për ty, tha jam e jotja, për krejt tjerë, tha jam e huja. A din që a budallika që u qu shpejt? Po? Ju qu shpejt me telefon, fap, shkoj, me fol. Po? Unë e këta me nguqa, po thot, kesh të rdzu? Po të posh, Pa diçka, be, po. Unë e zgata veshin kështë klap kurajo. I bërtit ke burrit. Sa që më i bre. Allah, Idiot, laper, i poshtër, deri kur s'po dhe mare, deri kur po menon me jetu kështu, tu i njek femna tjera, a mu ka me dur që s'm ki prek me vjet bre. Ha. Tre fmi i kena asnjë s'është i juti. E mi me të rinën. E, Krejt mashkujt janë tradhtar. shepse. Thash, pse po thu thash më ri kështu, ha? Ardi po më tradhton, Nazi po më tradhton, Besi po më tradhton. Me bu, tha, mja hallakot burin telefonit, garant edhe ai më tradhton. A Musa, gjysheti që po tradhton Qaj gruja? Musa- Qaj Musa, Po. që ke qëtë. Qëlli mus. Qaj që të dimte. E qaj, dysheki që për mash, për tradhton gruja. Ha. E të që pi thot, gru ka me shku në rrugë në Itali me pun diçka. She, E shkon të fshefët në shtrat. që që. Kur kësajna ti vjen dashnori, hop, Ah. ta mandujnë me rokër. A thu qa kish thonë mëre Musa më na pas pa. Musa për i krevetit. Oh, herëp ti pipsh, ha se veç jam në Itali. Që bashku dhe tha se mos më t'i duroj këta budall këtu. Ma be se s'ka kuptim, po rime edhe pak se mos po folin na i sen keq për neve. Nga qa po të thëm kule, He. edhe krejt dhe juve. Kur mos u mërzit nëse dikush flet keq për ty, sepse edhe bletët gjithmonë e sundoj e sulmojnë lulën më të bukur. Si për shembull. Hajde, eyvallah! Eyvallah. Ka vjen kalemi, ta shohim qa ka kullandris. Po ka ka zotin, ti e budall, gjithë më herë të gjithë. Jo, valla ti jo budall. Po vallahi ti. Vallahi ti. Po që që njeri nuk e din që nuk e sheh vetin më në që i meqëm. Që e Hajde, nisëm qa njeri keni me- problem? Hajde për sa që po kur qysh naim së O, Shaip, Që Shaipi. Je Naim? që kë Shaipi? A je naim se që do në medesin, që? Ja kanë marrë nati për nënën këtina, për gja shumë veç. Anita shka tha? Ha. Ja ka, nonën ta shojti. Ja, ja, ja. Se nuk një mirë naim kjo pak. A jo, a nuk linë I ka kërsit mina në luft natë. Ani proste, i Dirk flas Nena. kënenaj. Po thet nonën. A, no. Tonën, tonën. A, Po jena vllazën shumë më naim pasha zotin. Po, a? Ku, ku bashk, ku ko budallak ma shumë ti pushtojshin. A po? Po. Sa A di jeni? që thujnë, pora budollë shtuhet. Po, di, Qe, po. kqyrna. A? 13 jem. Do të largohem na Që unë veç si kqyre. kënenaj. Që i saat jem të rrugë, pi tham ti e budoll, ky Qa po po- thot ti e budoll. Ani, a, a keni gjetë A di që thojnë budoll, brina, budolla brina s'ko. Ja, s'ko. Qe, a ko ne kon? A? Ra. Atë ku më, që ku e ke njerin me shkollë këtu, na ka të zënë që jena budoll. Mas pori, Ja, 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 për hajtë ja. ku Bajrami, O, faleminderit edhe juve ju qoftë për hajr. Për Bajramin Kësko Naim. Bajrami. Për hajr, ju qoftë. A, S'ka një nuhi, s'ka gjeru. Na, a keni bo me nonën? Unë e me nonën tame e kum bon. Po. Mirë. Në podrom e ka shti. A po? Ka e E ban. ky, ky i bë kretet të dallavere, i bë ky. Ky nuk ka gjerën hiq. A jo? O, shej, që u bërën syfer, a gjera, dhe ke ja mu na dion, nuk kom musin. Që të më mushi menën se e kum lezu në Koran, dhe ishin budolla hin pa hesapa. dhe. Edhe vërtet s'kam ledhën. Jem të rrugë për nëjmë që, që një urë. Unë e pi tham, ej, vuja është për para, kjo po thet pula hajvani. A, a, ani, që shumë morët vesh, cilla? Halo kërkon. Naim ti je si ma i meqëm. E, ja, ja, E ma i shkollu. Ja, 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 ja. Go. Ti je ama e vjetëro pula a veza. A për që më ka të narski me thu vuja. A vuja a pula. A, a, jo tash, e, a të ka pyet këty? Po. De? Qysh i ke thonë? Unë i kom thu pula me Unë e pi vjetër. tham vuja ne. A po, mirë e ki. Ama, edhe ti mirë e ki. Ka dalë tash me së përzi, që dhe e budalla më e burë që të tash, E, jo, jo, po kem jo, dy, imi. kem dy dojmë më bu tre. Na erdhë me me sqaru punë që për ne pështjell. Ani, qysh i Mos të marrë desh vesh tash ju? doj, kër qysh hiq. A kur qysh i Kur marrë qysh- vesh, a? Lene që ashtu, pa marrë veshje. Ja, vallaj, gjashtu s'mund me lon. Ky pula, ti veja. E po cilla tash? A? Ka zana Naim se ti je ma i meqëm i se na, se na budoll po, po. Që 3000 vjet mundohen me gjetë këtë. Alla ti se dina? Ja, s'u- E, vrnash!